Falenderojmë pa mas Allahun Gjelle Gjelalu për të mira dhe begatit që na i ka dhënë jetën e kësaj bote. E kulminacion e begative se na ka bërë pjestar të dinit islam dhe na ka begatuar për të pasuar njerin dhe shëmbëltyrën më të mirë të ometit Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Që dhe në qofë se do, mendje tona do të këshin kërkuar ndo një njeri për të pasuar në vlerat dhe në moralin dhe akhlakun e ti, nuk do të këshin pasur mundësi nga vetë vetja jun. Por begatia e Zotit dhe mshira e Zotit është aja gjithmon e cila i ka plën zemnat dhe mendje të besimtarve. Të nërua vëzër besimtar, jemi duke i përjetuar ditët më të bukurat e vitit, të cilat janë ditë të caktuara, si që Allahu Azza wa Jall tha në Kur'anin famlar, e jemi ma'dudat. Ramazani është me ditë të caktuara. Në mënyrë që të thotë muslimanve se, për kundër që është ofertë të madhe, për kundër që ka vlerë të madhe, mos u bezdisni. Mos u mërzitni. Sepse, edhe pse është ofertë të madhe, këtu ditë i kini të caktuara. Shpejt do të i riktheheni natyrshmërisë, për të hangër edhe për të pi. Në atë natyrshmëri që jeni mësuar për të shijuar gjërat halal. Por, ky abstenim dhe ky stagnim është për 30 ditë me radhë. Andaj, shfrytëzojeni sot keni mundësi. Dhe jemi në stazën e fundit të muajit të bekuar të Ramazanit, ku së shpejti hymë në vjetëshën e fundit. Dhe të ndruar vëllezër, përdoret një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që dietarët kanë diskutuar se është i vërtetë apo jo, se 10 ditë para të Ramazanit janë në rahmet, 10 ditë e mesit janë maghfiret dhe falje dhe 10 ditë e fundit janë lirim nga zjarri i xhehenamit. Por ka hadithe të tjera që realisht e rrëzojnë këtë hadith. Sepse të gjitha ditët dhe natët e Ramazanit janë mëshirë, rahmet. Të gjitha ditët e Ramazanit janë maghfiret dhe falje. Dhe të gjitha ditët e Ramazanit janë lirim nga zjarri i xhehenamit. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith vërtet ka thënë, Allahu liron për çdo natë të Ramazanit, prej fillimit deri në fund, njerëz nga zjarri i xhehenamit. Andaj, pra, 10 ditë që i fundit, në të vërtet është më specifik se sa 10 që i parë dhe 10 që i mesit, dhe këtë me hadithe të qartët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi aleyhi sallam, në 10 që i parë dhe në 10 që i mesit, falte namaz, lexon të Kur'an, por të njëjtën kohë, flante edhe gjumë dhe pushante. Por këtë nuk e bënte në 10-shën e fundit. Sepse transmetëm Aisha radiallahu anha se pejgamberi alaihi salatu wasalam kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ashri al-awakhir ahya laylahu wa ayqadha ahlahu wa shadda wa jadda mi'zara. Ka qenë pejgamberi sallam kur ka ardhë 10-shi i fundit i Ramazanit e ka gjallë edhe ma shumë natën e ti me namaz. Dhe e ka zgjuar familjen e ti për të falur. Dhe e ka shtrënguar rrypin e ti. Andaj të nëruar vëzër pra, ky hadith nga të rëgën se pejgamberi sra në vjetëshin e fundit e ka shtuar dozën e kujdesit dhe adhurimit ndaj Allahut Azza wa Jall. Pra e ka shtuar edhe ma shumë, e ka gjallëruar natën, pra e ka shtuar dhe e ka zgjatur namazin edhe ma shumë. E ka zgjuar familjen e ti. Thot Ibni Batali në komentin e këti hadithit. Prej fikhut të muslimanit, prej kuptimit të drejtë të islamit, është që në 10 ditë që në fundit Ramazanit, burri i shtëpis, zotriju i shtëpis, të zgjoj të gjithë familjarët e ti, gruan, fëmijët, nanën, babën, motrat, vëllezrit, që të adhurojnë Allahun subhanehu ve teala. Dhe kjo është namaz nafile, namaz vullnetarë, por në mënyrë që t'ju futet në zemrat e besimtarëve dhe të familjes dashuria për Allahun Azza wa Jall dhe adhurimi i tij. Andaj, prej kuptimit të drejtë të Islamit që në 10 ditën e fundit burri i shtëpisë t'i zgjojë edhe familjarët e tij. Ndonse kjo nuk është farz dhe nuk ka imponim në dinin e Allahut subhanahu wa taala. Andaj, ishte prej atyre që e shtrëngonte rripin e tij.
Kjo formë alegorike të shprehurit nënkupton shtrëngimin e rripit se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vjetshin e fundit pra adhuronte Allahun azza wa jall, çka nuk e adhuronte në ditët e para. Dhe të njëjtën kohë dhe distancohej pak me gratë sepse izolohej në xhami dhe e adhuronte Allahun azza wa jall. Andaj ky 10 ditë shtëndëruar vëllazër është shumë i rëndësishëm. Sikurse në garat e vrapimit ku afrohen të gjitha ta garuesit për të arritur stazën e fundit dhe vin finale ku shpejtohen hapat ku shpejtohet sakrifica dhe mundi për të arritur vendin e parë muslimani duhet ta konsideroj 10 ditëshin e fundit si via finale për ta fituar xhenetin e Allahut azza wa xal. Andaj duhet të shpejtoj hapat e tij. Duhet ta shtrëngoj rrypin e tij sepse përballë tij ka disa adhurime në këtë 10 ditë të fundit. Prej adhurimeve kryesore që ne duhet të përkujdesemi të ndëruar xhamatli është leximi i Kuranit. Ata të cilët e kanë bën një jetë prej ditës së parë që ta përfundojnë një hatë me Kuranin pra prej fillimit deri në fund, le të shpejtojnë hapat që ta përfundojnë atë dhe ta tubojnë familjen e tyre dhe të bajnë doa që Allahu Azza wa Jall t'ja u pranoj atyre. Sepse vlera Kuranit burra, ju e dini mirë dhe kemi spjeguar në shumë herë vlerën e Kuranit, por mjafton sot ta përmendi vetëm një hadith. E transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij dhe Sheikh Albani thotë se hadithi është i vërtetë. Se Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "As-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah." Agjerimi dhe Kurani janë ndërmjetësues për robin e ditën e gjykimit. Vjen agjerimi dhe thot: "Ya Rabb, thot o Allah, o Zoti im, e ndalova robin tim nga pirja dhe ngrënia." Dhe ai këtë bëri për hatër timin, andaj ndërmjetëso për robin tim. Vjen Kurani dhe thot, ja Rab, e ndalova njeriun nga pushimi dhe gjumi për ta lexuar librin e Allahut Azza wa Jall, ndërmjetëso për te. Dhe të dyja, edhe agjerimi, edhe Kurani, ndërmjetësojnë për robin ditën kur ai ka nevojë më shumë ti për të ndërmjetësuar. Andaj, në qofë se mësojmë këtë hadith, mi afton për neve se argument që ne të lidhemi për agjerimin dhe të lidhemi për Kur'anin. Gjithashtu të ndrua vëzër prej ibadeteve që është të rëndësishëm në këtë muaj dhe në 10 ditë që në fundit duhet të koncentrohemi me te për është bujaria, sadaka, solidarizimi, humanizmi me njerëzit. Dhe pejgamberi a.s. bujarin në 10 ditë që fundit e ka shtuar edhe më shumë. Si thot Aisha radiallahu anha, ka qenë pejgamberi alayhis salam bujar jashtë Ramazanit, por bujarinë e tij e ka shtuar edhe më shumë në Ramazan. Andaj në 10-shin e fundit është mundësia e artë ata të cilët e kanë për obligim zekatin për ta dhënë 2.5% e zekatit në një shumë prej 5.800 e diçka euro. Kush i ka dhe kanë qëndruar për tër vitin e ka për obligim që të jap 2.5% që i bjen 140 e diçka euro. Pra kjo të ndëruar vëllezër pra është përqindja zekatit, andaj është mirë që ta shfrytëzoni në këtë 10 ditë të fundit në mënyrë që të ja rrisë shpërblimin Allahu Xhelle Xhelaluhu. Gjithashtu, në 10 ditën e fundit, siç e dini mirë, është edhe një dispozitë e Islamit që nuk duhet as anashkaluar. Është pastrim për agjerusin, është ushqim për të varfrin, që është sadakatul fitri. Andaj edhe si vjet organizon Këshilli i Bashkisë Islame dhe respektivisht edhe xhamia Shabani Ashari në Skënderaj për mbledhjen e vitrave ku çmimet të cilat janë caktuar janë 3 euro, 5 euro, 10 euro kështu me radhë, pra kush ka mundësi. Andaj të shfrytëzohen këtu sadaka dhe këtu zeqate dhe këtu bamirësi në 10 ditën e fundit që Allahu Azza wa Jall të na i pranoj dhe të na i rris shpërblimet. Gjithashtu prej ibadeteve të rëndësishme të cilat ndoshta për momentin nuk janë të zbatueshme në vendin tonë, në xhamin tonë, por shpresojmë në të ardhmen që të zbatohen, është edhe i'tikafi. I'tikafi të ndëruar vëllezër është një ibadet që për momentin nuk është duke u praktikuar në mesin e muslimanëve, është izolim
në vjetëshën e fundit në xhamiat e Allahut Azza wa Jall dhe nuk lejohet dalja prej xhamisë përveç me nevoja të caktuara. Dhe kjo urtësia kryesore e itikafit është lidhja e zemrës me Allahun Azza wa Jall për 10 ditë dhe distancimi nga telashet dhe brengat e kësaj bote dhe përmisimi i vetvetes pra duke u izoluar me Allahun Azza wa Jall në xhami dhe duke sakrifikuar dhe duke argumentuar se ti e don Allahun më të vërtet me besimin dhe me veprat që i bën. Andaj shpresojmë në një të ardhmë të afërt që këtë ibadet ta ringjallim. Por këtë ndëruar vëllezër, unë mendoj që duhet ta bëjmë vetëm me një kusht. Në qoftë se në itikaf vendoset për me qëndru, atëherë duhet atë qëndrim ta orientoj dhe ta organizoj një hoxh, pra të qëndroj hoxha i cili e organizon pra jetën e itikafit për 10 ditë që në fundit e Ramazanit. Për ndryshe në qovë se nuk qëndron një person i cili ka dituri të caktuara, një person i cili ka një përvoj të caktuar fetare, atëher i itikafin do njëher mundet me dal edhe në të kundër të nasaj që e dan Allah Azza wa Jall, mundet me obo vend për gibet, mundet me obo vend për gjum, e kështu më radhë, kurse i itikafi komplet ka targete dhe ka objektiva të tjera. Gjithashtu, ajo çka është kryesorja, ajo me të cilën njihet Ramazani, është nata e madhe e kadrit, që është sipas shumicës dërmuese të dietarëve ndon se nuk mund t'ja vendosim pikën, është në natën e 27 muajit të Ramazan. Andaj të ndëruar vëllezër, Allahu Azza wa Jall një surën Kur'an e ka zbrit dhe ka quajtur El Qadr, surja El Qadr, për të treguar për natën e Kadrit, inna anzalnahu fi lejlatil Qadr. Në natën e Kadrit e kemi zbrit Kur'anin. Wa ma adraka ma lejlatul Qadr? Et çka din ti, çka është nata e Kadrit? Lejlatul Qadri khairun min alf shahr. Nata e Kadrit është më me vlerë se sa 1000 muaj. Dhe shumica e njerëzve e komentojnë 1000 muajshin si 83 vite e ca muaj. Por si pas disa djetarve të ndruar vlëzër, nimi muaj është përmendur vetëm si numër. Dhe nuk e përcakton sasin. Pra, nimi muaj është përmendur për ta treguar shumësin dhe për ta treguar madhështin e shpërblimit. Por, disa djetarë thunë se numri nuk ka vlerë këtu sepse Allahu Azza wa Jall për natën e Kadrit shpërblen ndoshta shumë ma shumë se sa nimi muaj. Andaj, në qofse, në sheshin e Skënderaj, postohet në lajme se për një orë apo dy orë të caktuara do të dhurohen 1000 euro për çdo person që vjen dhe prezanton në shesh. Çka u amërmenja? A do të kishte mbet dikush prej neve pa shku atje dhe pa e marë? Shumica prej neve. Allahu Azza wa Jall i ndëruar vëlla ta ka ofruar një ofertë që në qovë se për tër jetën ti nuk e arrit ta fitosh xhenetin Allahu Azza wa Jall për shkak të gjunaheve, për shkak të gabimeve, ta ka dhënë Allahu një natë që e ka vlerën e krejt jetës çka e ke bëte dhe çka ke vepru. Ajo është nata e kadrit. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë men hurima khayraha faqad hurim. Kush Allahu s'ja ka mundsu me fitu këtë natë, me të vërtetë Allahu ja ka vendosur një pengesë dhe perde të mëdha të suksesit dhe shpëtimit. Andaj duhet munduhemi që në vjetën e fundit të ndëruar vëllezër, në momentin që fillon nata e parë, të fillojmë dhe ta kërkojmë natën e katërt. Gjithashtu në këtë natë zbresin me lajket të tenezzelul me lajket u rruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, dhe zbresin me lajket dhe Gjibrili me laqja kryesore dhe prezentoj në çdo vend ku adhurohet Allah Azza wa Jall, ku përkujtohet Allah Azza wa Jall, ku lexohet Kurani dhe aty ku mësohet dini Allahut subhanahu wa ta'ala dhe ku adhurohet Allahu me gjemat. Andaj aty zbresin me lajket dhe lutën për ata robër. Selamun hije hatta ma tullaj il fejr. Ajo natë është paqe, ajo natë është lumëturi, ajo natë është shpëtim deri sa të lindë djeli. Dhe në fund të nërra vëzër në këtë natë, që shka thonë edhe Allah Azza wa Jall, fiha yufraku kullu emrin hakim, në këtë natë caktohen kaderët e Allahut Azza wa Jall për komplet vitin që vjenë, do të caktohet kush do të vdes, do të caktohet kush do të lindë, do të caktohet kush do të jetë i lumëtur, do të caktohet kush do të jetë i mërzitur,
e shumë shumë caktimet e tjera të cilat ndodhen me lejen dhe kaderin Allahu Gjelle Gjelaluhu. E lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të namunsoj Rabbil Alamin të nzajmë natën e kadrit. E lusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala që kur të përfundoj Ramazanit të dalim të falun nga gjunat dhe me katët una ja Rabbil Alamin. Dhe në fund të ndëruar vëzër e kam dy njoftime. Njoftimi par se shpejti fillon regjistrimi popullsisë. Dhe apelojmë të gjithë qytetarët e sidomos xhamatlit të cilët prezentojnë në xhamiat tona që të regjistrohen sepse kjo ndikon fuqishëm tek përqindja dhe ndikon fuqishëm tek numri ku proklamohet numri i muslimanëve në Kosovë. Andaj mund të ketë tendenca për uljen e këtij numri dhe gjithsesi se ka tendenca. Dhe gjithsesi se ka gjithmonë aksione për ta ulur këtë numër të muslimanëve në trevat tona, mirë po ne mund të arrisim dhe mund të bëjmë stabil në qovë se ne, kur të na vinë komisionerët e cilët e regjistrojnë, pra numërin e popullsisë, ne të regjistrohemi dhe gjithashtu të potencojmë se jemi musliman në këto treva dhe kjo e ndihmon sa do pak në aspektin e jashtëm që ne pra që ne të kemi një vullnet për të vazhduar tutje me numrin dhe përqindjen e madhe të muslimanëve në Kosovë, edhe pse ne gjithmonë kërkojmë kualitet, jo kuantitet, por edhe kuantiteti në raste të caktuara ka rëndësi të madhe, andaj apelojmë që të regjistroheni të gjithë pra në numrin e popullsisë dhe e dyta, siç e dini mirë është aksioni për minaren e xhamis, që do të fillojë me lejen Allahut Azza wa Jall renovimi i saj në këto 2 ditë apo 3 ditë. E ardhshme, andaj juftojmë që të kontriboni sidomos në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. E kulli qawli hadha wa sami'tu wa astaghfirullaha li wa lakum.